Brenda pakosh, banorët e Dugagjinit zhvilluan protestën e dytë duke kërkuar rikonstruksionin e rrugës që cilësohet si segmenti i vdekjes. Protesta kësaj të diele përkohi me 16 vjetorin e aksidentit tragjik në aksin e Dugagjinit në 2007, ku humbën jetën 10 persona, mes të cilve shpëtoi vetëm një 13 vjeçar që dha lajmin e kopshëm. Ne kemi marrë bashkë me fëmijët e mi në protestën për rrugën e Dugagjinit. Dugagjini kërkon një drejtë legjitime. Nuk është një rrugë që na shërben vetëm neve, është një rrugë i shërben tan Shqipnisë për me lidh Shkodrën me një vend shumë të rëndësishëm siç është Dugagjini. Është në zonat më të kërkuara Thethi dhe ne duam të krijojmë, ne duam të ndërtojmë fshatra të tjerë si Thethi, që do të jenë shumë atraktiv të bukur. Të bimet tona janë krejt paqësore, janë për një të drejtë. Ne do të vazhdojmë kauzën tonë, jo vetëm për rrugën, do të vazhdojmë për mjekësi, për edukim, për energji. Fëmijët Dugagjina që jetojnë në Shkodër apo vendet e tjera me familjet e tyre, kërkojnë rrugën e Dugagjinit për të shkuar tek kullat e gjyshërve. Ajo rruga shumë e rrezikshme, do të më rregullu se atje janë të dek shumë njerëz. Do rruga e Dugagjinit du më shku të shpia gjyshë. Shoferët e Dugagjinit dhe protestues të tjerë tregojnë se rikonstruksioni asaj rrugë është një domosdoshmëri, sepse shpesh kanë parë vdekjen me sy në atë segment. Në është ta më shqinë, e kena parë vdekjen me sy, po gjithsesi është një rrugë që nuk quhet rrugë. Në 60 km rrugë janë 110 viktima që ishin vitin 1986. Roza Pietri, e cila ka humbur 7 antarë të familjes së saj, gjatë marshimit bëri të ditur kërkesat për rikonstruksionin e rrugës së Dugagjinit, dhe se kjo protest nuk është politike. Të merren masat e nevojshme për ndërtimin e segmentit rrugor që lidh Prekalin, njësit administrative të pultit. 2. Mirëmajtja rrugës ekzistuese derisa të nisin punimet për rrugën e re. Në mbyllje të protestës, aktivistja Mariana Koçeku tha se Dugagjini është populluar nga mungesa e rrugës dhe shërbime të tjera, ndërsa u shpreh se do të vijë në dieni të gjitha institucionet më të larta të vendit. Përmirësimi i jetës për banorët që jetojnë në zonë dhe krijimi i kushteve për kthimin e banorëve që kanë migruar nga zona. Përmirësimin e shërbimit shëndetësor arsimor, pastrimin e mbetjeve dhe shërbimit të sigurisë publike dhe mbrojtjes civile. Në vijim banorët e Dugagjinit pritet që të përshkallëzojnë protestën e tyre, nëse pushteti vendor dhe qendror nuk marrin masat e duhura për rikonstruksionin e rrugës së Dugagjinit, ndërsa po firmoset edhe një peticion lidhur me këtë çështje, edhe kandidati socialist për bashkinë e Shkodrës Benet Beci është prehur pro kësaj proteste, ndërsa e bën thirrje bashkisë së Shkodrës që të marrë masat për rikonstruksionin e saj para sezonit pranveror, ose t'i kërkojë qeverisë që ta kalojë në inventarin e autoritetit rrugor shqiptar.